Avokati Alban Benga se ka mohuar akuzat se ka porositur vrasin i ishgrua së ti në seansën ku gjukata e posaqme lato pandrushuar masën e sigurisa res me burg. Ma dje akuzuar i akuzuari shkoj motej duke thënë se dëshmite të penduarit të drecis në Dumanit janë të pabaza. U kanë futur në një rrug pa krye, u kanë orientuar gabim, kam betur prokuroria vetëm në deklarimet e gënjeshtërta të në Dumanit, i cili është një person që akuzoj për një sër vrasjesh, ta benga në salën e gjyqit. A ju u prangos në kuadrë të operacionit plumbjar duke hyrë në Shqipëri pas një udëtimi që bëri në Dubai. Ishte rëfimi në redin Dumanit që zbuloj porosin avokatit për ta dunuar fillimisht shbashorten dhe ekzekutuar më pas kundrejt pagesës prej 120.000 euro.